Landfilli i Bushatit në qytetin e Shkodrës nuk po kryen funksionin për të cilin u ndërtua, kjo sepse bashkia e këtij qyteti nuk i depoziton mbetjet në këtë landfill. Bashkia e Shkodrës nuk i është përgjigjur pozitivisht uljes së çmimit nga 7 në 1 euro për dërgimin e mbetjeve në landfillin e Bushatit. Drejtori i këtij landfilli, Zia Gerbeti, thekson se depozitimet e mbetjeve janë rritur, por ende nuk është e qartë arsyeja se pse Bashkia e Shkodrës nuk i depoziton mbetjet urbane në landfillin e Bushatit. Landfilli i Bushatit është i ndërtuar për të shërbyer 200.000 banorëve. Bëhet fjalë për banorët e dyqarsjeve Shkodër dhe Lezhë. Ka një kapacitet prej 1 milion metër kubsh dhe sipas studimeve do të zgjas mbi 20 vjet. Vetëm gjatë muajit korrik kanë ardhur 1200 tonë mbetje. Vrehet një rritje e fluksit të mbetjeve, por ka dhënë rezultate edhe nisma e bërë nga kompania Becker Albania me të cilën ne po bashkunojmë, nisma 1 euro për tonë. Kjo ka nxitur edhe ekonomitë që të sjellin mbetërinë sepse ato paguajnë më pak. Interesant është fakti që edhe me këtë shifër, prej 1 euro për tonë mbetje të dorëzuara në landfill, Bashkia e Shkodrës vazhdon të mos i sjellë. Konflikti mes Bashkisë së Shkodrës dhe landfillit të Bushatit në fakt është kosto për qytetarët shkodranë që edhe pse paguajnë më shtrenjtë taksën e pastrimit, sërish nuk marrin atë çfarë i takon.